po të ishte gjallë dhe komandanti legendar Adem Jashari të ishte këtu gjeneratet e reja. Gjenerata e re e AJK-së së FSK-s sot u betua se do t'i shërbej Kosovës. Veteranit e UÇK-s Safet Syles, që djali po i bëhet oficer, po i mbetet veç një merak. Ne, ushtarët e UÇK-s, pas kushtrimit komandantit legendar të Adem Jashari të rëmbem armë për lirinë dhe për lirinë e vendit turk, aty ja arritëm, falë sakrificës, falë gjakut dëshmurve, falë gjimtyrve të invalidve të luftës, dhe sot ja ku kemi mëri, po të ishte gjallë dhe komandantin legendar Adem Jashari të ishte këtu gjeneratet e reja. Për të ardhur deri te betimi, kadetet e FSK-s kalojnë goxha sfida gjatë javës së ferrit, por ato nuk ndalen as pasaj. Me të vërtet kanë kalu llojet ndryshme testimeve, sfidave të ndryshme, dhe uroj dhe shpresoj që për 4 vitet e ardhme do ta përfundojnë me sukses këtë rrugtim që kanë filluar dhe gjithashtu të shërbejnë me nderë dhe krenari shtetit Kosovës. Askush s'është më krenar për ta sesa prindrit e tyre, të cilët sa rrinë t'i mbajnë lotët. Ne kemi emocione, sepse është një emocion shumë i mirë, shumë pozitiv, që ta shohësh fëmin ton duke u betu për si oficer i Republikës e Kosovës. Me kadetet e rinjë, me së shumë t'i merën gjenerata para tyre, ndërsa kur të dalin në vitin e dytë, mbi ta bie përgjegjësia për t'i edukuar kadetet e vitit të parë. Për të diplomuar oficerët e rinj, kryejnë shkollë ushtarake 4-vjeçare. Me të diplomuar, oficerët e rinj kalojnë 10 grada për t'u bërë rështerë. Forca e sigurisë e Kosovës është në proces të transformimit në ushtri të plot që nga viti 2018. Aktualisht, FSK ka rreth 3.000 pjestarë. Gjatë transformimit 10-vjeçar, pritet të dyfishoj numrin e forcave të saj dhe të bëhet një ushtri profesionale prej 5.000 trupash.